Se është account i ri ky, o vlla. Nuk vjen djali. Se të kam të ai tjetri, se këtu nuk sa kam hap ka, ka një Po të 10. iki siguri vjen djali. E, po. Po, Groza, kush janë më të famshëm për moment? Bëre dope. Kush? Kush janë më të famshëm në TikTok për moment? Po, unë Klevio, ti, profesori. Po le Klevi, Klevi s'hyn TikTok, o shok, Klevi hyn një herë. Një më nuk pa them unë që hyn TikTok, po ai prap. Po nuk hyn mo, Klevi, o e shok. di, e di që nuk hyn mo. po e Klevi di. hyn, do hyj herë rrallë. Klevi është muzikant, biznesmen, ç'pu ka mo Klevi me TikTokun, o shok. Po e di më vlla, e di që nuk hyn mo, se më Po ka mirë një thënë. sekond, pse po ti jesh biznesmen, s'ke punë TikTok? Jo, jo, tha, nuk është mo TikTok, valla, nuk futet mo. Edhe më në herë për qef do Muzik, po, jo, po, repin ai edhe po u fut E ka TikTok. edhe biznesmena që e përdorin TikTokun, prandaj e thash. S'bohet fjalë vlla, po flas që Klevi i ka hy tani botës muzikës me kokë edhe biznesit, TikTokun do ta përdorë për reklam. Mendoj unë, aq sa kam komunikim me të. S'është se do rri mos siç ka ne dikur, e kupton? Jo, ajo, as i bëhet fjalë, ka ajo pra është rritje në karrierë dhe rritje dhe si person. Me fjalë është diçka pozitive. Ta po them. As diskutohet. Po, po tjeta që biznesmen me fjalë kjo nuk ore e di, kjo nuk ndikon, e kupton? Po s'diskutohet apo. Biznesmen është edhe Fabulare, po është TikTok. Ore flasim për biznesmena të mëdhenj, o burr, nuk flasim për biznesmena të vegjël. Kozako për shembull. Kozaku është si përmarrës i vogël. Si për Kozaku o bish veç do i kamer dhe ta hedhi gjitha videot në YouTube, edhe kur të vdes do i marri lek edhe fëmijëve, e fëmijëve, e fëmijëve të mi. Po Kozi, E vlla. se nuk e ke vazhduar YouTube-in, nuk të jep. Do i futem muzikës o profe, me rob shtëpie. A do bësh vlla? Do i futem muzikës o. O vlla, unë nuk jam këngëtar grada, për shembull Klevioli, Noizi, U çuna, boni Stresi, që tap, tap. Tjene, Getoari, Marini, Matolale, Finemi, Solo, nuk jam. Po tani, Po, unë jam po, showman, okej. si që është për shembull, a këno Orës Bylyku i qifsha motrën, Olz a ka Bylyku kënu është super Romeo këngëtar, Vesha, është. a ka kënu Olz ta Bylyku Bes është super Kallaku. këngëtar. Po tani ata i Po qifsha le, rob, mo, për Olz që unë jam Olz më Bylyku showmani është këngëtar i Shqipërisë. mirë, është shok. Kush? Nuk është. Olz Bylyku ka super këngë, po çfarë thotë? Po ti shivi këngët e mia, ma gjej këngë ti që nuk të pëlqen e imja. E, Ma shaj i këngë, thuj ti këtë këngë e ke varikar. Ve i këngë Kozaku tamam. Ve një, O. kozak, adrenaline shkruaj profe. Oh, dal pa telefonin pa telefon. Oh, je. Çuna adrenalina është e fortë çuna. Pse më, nuk e bukur? e? Po Adrenalina. Kozak. Po seriozisht e keq do merresh me këngë? Po Po kokë çunit, po. Po mbushet çanta çanta. Banda, banda. Në Instagram. TikTok, nesër me Fjolla Morinën në Ols nuk e pa pyetje ka për tu bloku TikToku për kokë denarës. Do më fuzësh edhe mu 5 minuta. Po, ore, si mos Me më fut Fjollën. vllajin tim Olsin. a? E kena shoqe Fjollën e një. E kam pa shakarë. Po si u le një Ore, Fjollën para Ti e shumë ke, vjet. o Kozi ti e ke lënë mbas dore punën me thënë drejt. Kam pas ta ciklete, o. O profe, këto kohë, kam një muj, s'kam qenë të rezi, kalamajnë në spital, dy kalamajnë në spital, o vlla, një javër. Çuna, smure, kam pas dhe ca halle tjera të mia personale, ca punë kështu, edhe jam marrë me to profe tani. Kena dhe në herë nevojë për qetësi më profe me ne, si që ikën ti në herë, e ke pa që ikën zhdukesh. Po. Intervista e peshqira, thot sigur. O Kozak, Jo, më ka intervistë serioze, intervistë serioze. o Kozak, po si do e Ah. bësh? Po pse si bëj intervistat në TikTok, o Kozak, po si podcast? Vlla, unë dua të jem live për ta bëj intervistën, që më shikojnë njerëzit live. Nuk, edhe pastaj e hedhin vetë ata të memeve. Jo, re, mire ka Kozi, mire. Po jo, bende në para, mbi gjente ca me fjalë këngëtar, aktor, njerëz. O mirakël, o çuna, o kori. Ja pa do filloje prove tani se edhe ne kishim nevojë për një qetësim të vogël. E ne pak pushim më prove se me i bë të gjitha unë këto pastaj çfarë do bëj pastaj? Ja i bëra, i mora, i mora, i mora. Bëjmë pak pauzë, herë. Pastaj fillojmë. Gjakën, no, pse pa të dashë Granit Xhakën, ore çuna seriozisht e keni ju? Granit Xhakën, po më vdek motra 10 vjet e kanë lujt gjithë emisionet zviceriane, shqiptare, atë pyetje që i kam bën atit me rëpshi ala del meme. Që e pyes për ato gjonat, për gjobat e për ato që është dënuar, atë që ka bërë shqiponjën, për çfarë se kam pyetur, kam pyetur për pyetje që rëpt atë. Se nuk S'ka pas njëri, s'ka pas njëri bole me e pyet valla, as e ka pas rastin, jo bole. Po nuk i jepte rastin e që ta pyesje për atë gjë, kupton? Po, po Edi Ramën e merr don pyetje goza. Jo e marr, po më vdekshin rëpt e kisha bë për ujë të ftohtë. A s'ke besim te mua profe rëpt me aq sa më njeh, për intervista flas. Po për intervista valla po flasim. A e gjen dot pela që ta marrësh pyetjen. Gjash vetë trafi. Po Nazari është shumë i dobët ose shumë. Edi Ramën vllai, e dua vetëm kaq. E dua për shembull me Ed, me Edi Ramën kisha bë intervistë shumë fort. Gjash veta çuna, gjash veta, edhe të marrësh në pyetje drejtorin e përgjithshëm të burgjeve. Me rob shpije shumë e fortë do ishte. Vetëm, vetëm, vetëm gango do kishe, o zigur aty që të shikonin o vlla. Me rob shpije. Do, do, i, do i bëja pyetje atij drejtorit të burgjeve që do ta për zotin. Qa pyetje do t'i bëje? Qa do i thoje? Pyetja e parë që do t'i bëje? Pyetja e parë që do i bëja do ishte do i thoja për sa lek je pa gati. Po, po. Do i bëja, do i bëja pyetje kështu interesante, pastaj do pastaj o o profe, unë e di çfarë tipi jam. Unë për shembull e marr një një mendim nga ty dhe e e deformoj. A kupton? Po mirë, a do a do flasësh për shembull për kushtet, për higjienën, për Po, ushqimet, po, po, do ta normal, pyesësh. po ushqimet si janë, ça ushqimi gatuhet në burg, ça kanë Ti më Po, rrite. Do me thonë profesori që është sa ne që e ka fytyrën kështu. Po, jo, ja, po të isha si profesori, fizikun profesorit, po. E rob shpi. Po s'ke kalama 33 vjeçar, o vlla, unë 33 vjeç, po jam i imët e jam kështu, a kupton? Po të isha si profesorit, si që është profja, po të Po kështu. zi, a të bëj një pyetje valla. Po. Mos ma merr për keq. Jo, më vlla. Je i sigurt që je 33 vjeç valla? Po, me rob shpije. Tani Kozak, ke ke hapësirën. Sa je ti profe? O Kozak, 35. o Kozak, ke Hajde. hapësirën, ke Që hapësirën. ka Olsi më i madh se ty? Ke hapësirën, Kozak, ke Ti që më i madh hapësirën. se Olsi me rob shpije. O Kozak, ke hapësirën t'i bësh profesorit 10 pyetje. Nga Po, 10 nga pyetje. fillimi i Profesor, TikTokut pyetja profesorit parë deri tani. është. Mirë, dakor profesor. Do më përgjigjesh ë, direkt? Sinqerisht është shumë. Edhe Po, kor e direkt kor. si do të përgjigjem? Kor e kor do. Ty me fytyrë për ditë për kokë familjes bëhet shumë problem. A kupton, kurse ai është me foto, nuk e vërteton dot, o vlla. Vërtet është zëri aty. Ky doli tek The Sun, është gazeta më O vllai, prestigjioze. po, o vllai, ky kur filloi duke doli herë në gazetë nuk duhet hyjë kurrë më me fytyrë. Ky veç me foto dhe i hanin karin me foto, se se dhe çonin video thoshin nuk është ky o vlla, çka kupton? Me me foto nuk kanë çfarë të bëjnë. Se nuk e vërtetojnë dot. Gjithsesi është i fortë dhe është mirë. Për gjithë ju që Po keni kështu profe pyetje, nuk ka shans të ketë më telefon atje, a? Tani Shans, ku ka gjë që s'ka shans në Kozak, ku më. Shanse ka o, Kozak jo se nuk ka shanse. Po jo, Olsa se me rob shpije kur je bo problem ti Nazar më vdek familja të vinë ta gjejnë më Olsa të fusin me i llom kur nuk ka val lider. Kozak, njerëzit kanë dhonë Profesor. Po ka ka dhe ka dhe të fortë që edhe në 41 bizi kanë telefon. Po jo më bishe se po pate kamera, tregoj unë ti jo, ma telefon e jo. Po ku e rrin ka një Është online, më po nuk ka lidhje me karin Olsa se në Angli, nuk edhe në Shqipëri rob nuk e ça bë, po po ishte dig digjitale. Me qenë kush do, o vlla, është. Ikën nga ikën nga puna. Po të merr drejtori të çon sipër ke zyra flet 2 orë telefon. Shive ça thoti, o çuna, unë kam bërë burg në Zvicër dhe e ke infernën e sinjali brenda në dhomë. Sa ta ndezësh të bie alarm. Ore po po të Aty dua kam qenë o vlla unë. Opera, ça tu fo. A shef edhe ky shoku tjetër, janë dy veta Ols, me robshi, jo, Kadrolandin e kam shok shumë. Kam Ja net me gjejnë të rrini tani. zgjidhjen, për çdo gjë ja gjejnë zgjidhjen. Edhe edhe 41 bize ke me kamera thot njëri. Rob s'ke shans të pas telefon, po pati kamerë. Me qenë kush dush Ols. Madhe ajo pjesa e lojës që tha për 5 minuta për 25.000 pound, e kupton? Ajo u ashtu shumë. Që që thot i tjetër Olsa. 313 thot ke bizi, s'ke shans, s'ke telefon. Ajo loja e madhe e groposja të thot Henry. O. Profe, robtë edhe fiksa e loja e madhe e groposjet. O, po sa. Erdi, erdi zoti Çela, o zoti Çela, bëj çik like, o. Ja, O Klevis Çela, ore, Piqos Gji, erdhe ti. Hajde futu live çik, futu live. Hajde Erdhe ti, Piqos Gji. Hajde bëjmë muhabet ja, se kena bo me mbyll. Aj ta mbyllim, ajt vari karin o Klevis. Nëse do e mbyllim muhabetin. Po do 41 bis është dhomë e veçantë, izolim, nuk është burg, veçmas është niveli i sigurisë. Normale që të mbytë, jam i fortë. Po pra po, a ka telefon? 32 Klevisje pas ka bë këtë orë të Klevisje. 18 thot njëri, 23 po e di bre. Po valla, Hajde njëri ti. 5000, njëri 6000, njëri 7000, valla. Po çaj don të Klevisi këto? Ja motra. Ky Edhe unë tjetri thot Roman, më kërë jep 2500 euro. O vlla, nuk kam Je. nuk kam dalë këtu unë të them do t'u jap lek njerëzve kush do më shkruani në privat ore. U jeni miri, o vlla, i ke krato, i ke shpatlla do. I ko bjeri bankës ore. Ka lek banka o shoku. Qa thot njoni, o profe, du 1000 euro, thot se tu me pi mallër. Ç'ta ka gjetur e vlla? E, po çaj e live, merr janë telefon më olë, jo për mall, për mall investon, investon, investon. po. Ore vlla, Ne mund të investuaj, japim, po. mund të bëjmë mirë ore. Ore në njerëz që kanë fatkeqësi ore, në njerëz që luftojnë për jetën ore. Ti kesh ti shpallat më të mëdha se të mia dhe të jap unë ty? Po gjallë botë i vdekur. Pse të jap?